Kisha dashur me ju lut kryeministrit në detyrë këtu publikisht që t'i zhbllokoj buxhetin e kryeqytetit, i cili tashmë është i bllokuar. Kryetari Rama pas vjeshtës do të gjeni punë. Pra e kanë sabotu së bashku me Hajrulla Çekun, i cili tash pretendon që ja don të mirën kryeqytetit. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni këtu sot, të nderuara media, faleminderit kryeministrit edhe ministres. Është mirë, po e shihni, është mirë kur kemi një bashkëpunim mes nivelit qendror edhe kryeqytetit. Edhe po e shohim tash një fillim të mirëfillt këtu me një çerdhe në Bardhosh. Kemi edhe një numër të madh të projekteve në kryeqytet që unë kisha dashur me ju lut kryeministrit në detyrë këtu publikisht që t'i zhbllokoj buxhetin e kryeqytetit, i cili tashmë është i bllokuar, bartja po ashtu, projektet e mëdha të cilat si unaza e kryeqytetit, për shembull, që është 206 milion, 82.4 milion prej tyre janë faktikisht falas, edhe ato mundemi me i shty përpara, janë projekte për Prishtinën, për kryeqytetin. Po ashtu të takohemi, se s'jemi taku ende që 4 vite unë e kryeministri për të mirën e kryeqytetit, prandaj këto projekte janë relativisht minore e ashtu në relacion me projekte tjera madhore që janë me rëndësi shumë të madhe për zhvillim të kryeqytetit, prandaj po them është fillim i mirë, po ta vazhdojmë, kryeministër, të bëhemi bashkë e t'i grahim proceseve të mëdha, jo vetëm këtyre të voglave. Po është e mirë edhe kjo. Së pari, fëmijët një mend janë të vegjël, po asnjë çerdhe nuk është minore. Çdo çerdhe duhet të trajtohet me seriozitetin më të madh, sepse bëhet fjalë për fëmijët. Së dyti, unë e kam takuar kryetarin e komunës Prishtinës disa herë në zyrën time dhe investimet janë 12 milion e 234 mijë euro në fushën e arsimit në kryeqytet dhe këtu jemi për fushën e arsimit, jo për çështjet e tjera. Kemi edhe investime të tjera, por investimet madhore, të cilat janë shumë vjeçare, ato natyrisht që kërkojnë planifikime të tjera, e kjo është një plan shumë vjeçar, të cilin duhet ta bëjmë ndryshe, mbase me dikë tjetër, e kryetari Rama pas vjeshtës duhet të gjeni një punë tjetër. Faleminderit shumë që jeni sot këtu në vendosjen e gurthemelit të investimit nga komuna, nga Ministria e Arsimit. Ne jemi taku bashkë, kur keni marrë mandatin, siç ju kujtohet, unë ju kam vizitu në zyre edhe kam kërku nga ju që të na ofroni mundësitë që të investojmë për fëmijët e Komunës së Prishtinës. Deri më tani, secilën prej kërkesave të Komunës së Prishtinës, flas për Ministrinë e Arsimit, e kemi plotësuar menjëherë dhe ju garantoj që çdo kërkesë formale që ju e sjellni sipas legjislacionit në fuqi, do të realizohet menjëherë, sepse e dim sa është e nevojshme investimi dhe në vizitën që do të bëjmë në çerdhen në Vranjevc, do të shohim se kanë shku punimet edhe aty po ashtu është shumë e rëndësishme të përmendet që ka vyt më shumë se 2 vjet që zhbllokohet situata për shkak të një leje së ndërtimit. Andaj e ripërsëris, besoj që gjithçka që vjen sipas legjislacionit në fuqi, kërkesat formale do të plotësohen, sepse jemi aty për të bërë më të mirën për nxënësit edhe për qytetarët gjithandej në Kosovë, natyrisht edhe në komunën e Prishtinës. Po do ta gjeni një punë tjetër pas shtatorit, siç tha? Po unë sigurisht që do të vazhdoj si kryetar i kryeqytetit, edhe prapë i lutem publikisht përkundër faktit që kryeministri kishte pas qef, kryeministri në detyrë kishte pas qef kjo që të jetë ndryshe. Sot i lutem që nëse është ende në detyrë pas zgjedhjeve lokale, ku unë prapë do të jem kryetar i kryeqytetit, që të kemi një bashkëpunim të mirëfillt për të mirën e kryeqytetit, mos ta sabotoj kryeqytetin që 4 vite tash, vetëm pse unë nuk jam anëtar i Lëvizjes Vetëvendosje. Pra e kanë sabotu së bashku me Hajrulla Çekun, i cili tash pretendon që ja don të mirën kryeqytetit, me kryeministrin që pretendon që ja don të mirën kryeqytetit, ndërsa e ka sabotu që 4 vite. Pra kjo është totalisht e papranueshme, prandaj unë inate nuk mbaj, unë do të jem prap kryetar dhe kërkoj nga sot që të kemi një bashkëpunim të mrekullueshëm me kushdo që të jetë kryeministër i të ardhmes në Kosovë. Beteja me zotin Çeku keni pas në Prishtinë, po kush do ta fitojë kushtimisht luftën, ta quajmë ashtu, të tetorit për Prishtinën? A do ta arrini ta mposhtni? Po, puna e tregon të vetën, e tregon kush e don Prishtinën, kush ka punu për Prishtinën, kush vazhdon me punu për Prishtinën, e po ashtu edhe kush e ka blloku Prishtinën që 4 vite. Domethënë, kjo shihet, është e qartë. Prandaj patjetër që po.